figura që dukem pëthuaj se të njejt në pamje jam bërë viral në internet, pasi kam parë njëri tjetrin paprit mas në një pishi në Las Vegas. Burrat mbanin kapele dhe syze të ngjashme së bashku me fytyrat e tyre pothuajse identike, duke përfshirë flokët dhe buzëqeshjet e tyre. Sot kam parasysht kopjen time në pishinën Flamingo në Vegas, ka shkruar Sean McCardle, duke bashkangjitur foton. McCardle shpjegoi se ai ishte duke notuar rastësisht në pishinë, kur vuri re një grup të huaj që bënin me gisht drejt tij dhe qeshnin. Më pas, a i shikoi miqtë e tij dhe i vuri re gjithashtu duke treguar me gisht dhe duke qeshur. Atëherë vërejta se çfarë po ndodh, ka shkruar a i. Me njerë mendova, o zot, a i djal duket si tipi që shonë pasqyr, dhe mendimi im i dytë ishte se a i duket më i lezetshëm se unë. Gjetja e një njeriu me duke të njejtë është jashtëzakonisht e pamundur, raporton Newsweek. Ka vetëm një në 135 mundësi që dy njerëz identik të ekzistojnë në tokë. Megjithatë, kjo statistikë bazohet në dy njerëz që duken saktësisht njësoj.